Jam akoma e pa qartë dhe Hedi për mu që një nga lutarët më të zgjuar dhe më të rrezik. Hedi. Do iki. Ha? Hedi? Ika. Ma e më. Ikën. Ma e më. Si ikën? Si do iki? Ikën. Sa vëmë bas? Do të hiqin ju, se në zdes të hiqin për shumë. Pa e të garantaj unë që nuk ikën. Ikën. E shumë e fort. Janë kaq pak vende sa që nuk ka vend për hedhje. Tani mund mendosh se ka vend as për mua, as për tjetër, as për tjetër, kurçi. Jo, jo, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. Ka banorë të tjerë më aktivë dhe më interesantë me histori going on. Po ti mendon që këto pole që do drejtohen nga meshkuj nga femër? Dy nga meshkuj, një nga femër. Po. Edhe unë mendoj që shumica e vajzave nuk zihen atje. Si? Nuk zihen. Jo, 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 e ke gabim. Kush është e fortë tani që mund të drejtojë një pole? Elnisa? Nuk kush? Ilnisa nuk, nuk është lider e mirë, si shko e shikon. Nuk drejton do të spol. Ilnisa është kaos. Dhe është kaos. Dhe shumë teatrale për publikun. Kështu që jo... Shikon, po kush është vajza që mund drejtoj një pol të? Dhe shof më një. Pse nuk shef? Nuk shof, nuk shof. Shumë, qa, po pse qa... më qesh se duket sikur ti? Kështu me ndonë Alfio. A, dojtë kjo. Okay. Alfio me ndonë që unë të shumë, një për të shumë. A, di shumë, si se amorë me këtë punë, se po të shumët me. Ta ku ka the për njërë, te jo për keqë. Alfio, nuk e di pëse më duke është banori më i këthjelë që kam folur. Por që ta bësh, por që ta bësh te, por që ta bësh te, nuk du të jetë duke më dole ajo që më ndodhë të shumë. Për kundra, zi. A, mirë, vazhdo. Ne, po, jo, jo. Unë dukem si budala, po shof, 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 ne dhe informacione dhe rinim në konkluzion. Po pse në vlerëson vetën? Se kam dëgjuar dhe njerë tjetër, ndoshta njerëzit mund mendojnë që jam kështu. Nuk mendon njeri që i ashtu. Po nuk mendoj që i ashtu. Mendoj që ti thjesht nuk bërtet atë që mendon. Po e ke të saktë. Edhe si fillim as nuk e bërtet. Them që dua të jem i sigurt për atë që them. Po, po mos e vlerëson vetën se nuk do të më thonë që duhet bërtasësh. A do të bërtasësh? Po jam se ajo është ajo që thotë Juli, jemi herët. Ne bëjmë jam i urryer në panxë nga sa njerëz nga gërhitë. E di si është këtë puna tani? Keni parasysh kur zgjidhen ato globa se kush skuadër do luaj kundër kush skuadër, të gjithë bëjnë parashikime. Në atë fazën jemi ne tani, as kush flet me bindin. Do lozin rol njerëzit, skuadra se si do ndahen, se do ndahen para mapa, pastaj do lozin rol. Nuk i bën më lojrat pastaj neve. Po këto dy meshkuj që do drejtojnë polin në meshkuj, kush janë? Si pas mendimi tonë? Dy janë të ndarë, i treti mendojnë që është ndarë, por nuk është të kjo. Kush janë të ndarë? Pasë, me emra, po, nuk të them do të me emra se nuk jam e sigur. Janë, por unë mendojnë që një i treti mendojnë që është, po atë... Hmm? Asi gjë nuk është sigur. Po sa jo, o mos në... Po mi e mendoj një që të vogël njerëzit... Po mi mërë se kjo flet se ka dëgju diçka, vë, okej? Jo, nuk është se kam dëgjuar diçka, është jeshtë mendimi... Ah, okej, kjo me siguri ka dëgjuar diçka. Jo, jo, no, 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 no. Pa tjetër, pa tjetër. Unë gjithmonë dëgjuar diçka. Ishte me kapuq këshu dhe të mundë si kur bonde diçka. Edhe dëgjonte. Po bonde diçka, prit. E, shive. E di që ndodhi sot e grimë. Po mirë, falë, ata bëjnë pyllin më ndryshë. Ata bëjnë pyllin më ndryshë. Se du me ditëm se unë, ku plak, më duke se jam akoma duke bo qefin tim. A, nuk di, nuk dhe për... Po e ja, mua, be për bëjmë, se edhe unë jam akoma qet, qet, a me ndonë të se njerës në tjerë me ndonë që unë kam një pol? Unë, personalisht më në. Pa. Që drejtoj një pol? Jo që drejton, po që je një ndrë babaxhanët e një grupi, pa. Unë mendoj që ti mund të kesh shtyrë dhe një diçka e shumë. E mendon? Jo, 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 a me ndonë ti si me ndonë ti se me ndonë njerëzit. A me ndonë ti që këtu qërkullon ideja që u mund të kemi një grup? Po, dhe jam duke u përpjekur. Jo, vetëm që me ndonë, po po përpishen t'ja shkatrojnë, pa i formuar, t'i eqin ca lojtarë të fort që e, këtë lojtë, që ndodhi dje? Po. A, t'u eqin lojtarë të fort? A se i mobil që i pëmë nëmë? Po. Pse me atë, pse këshu, nuhatë, nuhatë... Po gazin më kanë vesh mua, po dikuj tjetër? Si? Gazin është me mua, po dikuj tjetër? Po diqon me kësh gazin. Po thema, është me mua, po ka pol tjetër dhe gazin? Ska pol gazin. Ska pol, është me qeka me mu, pra. Se shumë me ndonë. Shkoj një sa sa kaos është. E, se është... Shumë. Jo, jo, rëpsh. Pa. Zdoj? Po pse ma këtë duen? Me duen dy me të tarë. Po s'ka ne gjëma që... Po ne jam në cipë bërë, sikur s'ka ne gjëma. Por... Për këte që thua ati edhe, isha ndodhi në grim që parë? Isha duke bërë grimin? Pa shumë heret me e bote, jo. Isha në cepë, isha në cepë fare të grimit. Nuk është heret, kisha gazi në fund fare që po luen të flokët me Klodin. Edhe tha, me Klodin ishte, jo jo, në fillim fare ishte me Klodin.
Edhe o këto di. Ishte duke bërë mua bete dhe po i thoshte, "O mirë ose këto gjëra kështu janë, ose nuk na dëgjon njeriu ndërkohë përveç mi." Po ti këto gjë ke di. Po ti Njerës si ninja, nuk e shohin do të futë këndi cëllë.